Ne do të kemi një tjetër takim me skryë negociatorve javë në ardhshme. Me shpresë, ne do të mund të njoftojmë rrëth një marveshje shumë të rëndësishme. Ajo që i dërgori i posatëshëm i bashkimit e Europian për dialogun mes Kosovës dhe Serbis Miroslav Lajçak para lemëroj disa ditë më parë në një intervist ekskluzive për Euro News Albania u arrit ditën e martë në Bruxelles. Bëhet fjalë për marveshjen për energjin mes dy vendeve, Kosova dhe Serbia kanë rëndakort për zbatimin e marveshjes për energjitën në nëshkruar gati një dekat më parë në shtator të vitit 2013. Qytetarët e komunave Mitrovice Veriut, Leposavic, Zveçan dhe Zubim Potok me shumit serbe dheri më tani nuk kanë paguar për energjin e shpenzuar prej më shumë se 20 vite. Me këtë marveshje, ata detyrohen të paguajnë faturat e energjisë elektrike. Kjo është marveshje e parë që qeveria Kurti arri në procesin e gjatë të dialogut me Serbin dhe takimeve të një pas njëshme në nivel krye negociatorësh. Arritja marveshjes për energjin i ja aprug një tjetër takimi mes Albin Kurti dhe Aleksandr Vucicit në Bruxelles para pushimeve të verës. Po të i të dy lideret bashkë në Bruxelles për takimin e tretë nivellit e lartë për para pushimeve të verës.